kërkoj sot vëmendjen tuaj dhe përmes kësaj mbledhje të hapur të përbashkët të grupit parlamentar dhe kabinetit qeveritar, dëshiroj shumë edhe vëmendjen e atyre që më kanë dhe na kanë votuar qysh prej zgjedhjeve të vitit 2013, kur morëm detyrën të rilindim Shqipërinë e rënuar nga duart e disave të cilët klithin ditë-natë të izoluar nga penxheret majpallateve apo bërtasin të shfrenuar foltoreve This marks the first time that Israel controls all entry points of the Gaza Strip since the start of the war in October. The Israeli military said it seized the crossing after receiving intelligence it was being used for terrorist purposes, but did not provide evidence to support the assertion. The crossing has been the main route for food and medical supplies to enter the Gaza Strip, where aid organizations say millions are facing the possibility of famine. It has also been the gateway for Palestinians to flee into Egypt, which is anxious to avoid a mass migration of refugees into its Sinai desert. The military incursion came after Hamas agreed on Monday to a three-phase ceasefire agreement, including a stipulation that Israel withdraw from Gaza. Nonetheless, Israel has indicated it will not accept such a proposal. The War Cabinet unanimously Sot do të decided that përqendrohen Israel vetëm continue the tek operation të in Rafah vërtetat to exert military që pressure lidhen me on Hamas mirëqeverisjen, in order to advance the release of korrupsionin our hostages dhe sundimin e and the ligit other në goals Shqipëri. of the war. 10 Israeli vjet warplanes qysh se pounded ne targets in jemi Rafah on ndetyrë. Monday in another round of what Qofshin it called vërtetat ëmbla, targeted strikes against të Hamas. cilat The s'mund mos military jemi has krenar, told about 110,000 qofshin people in Rafah to evacuate, të vërtetat and many hidhura, Palestinians that have been sheltering për east of cilat the nuk city ka were si headed të for na vi al-Mawasi mirë, on the coast. po s'ka më mirë Israel's se sa të military has shohim created what it në sy calls an expanded humanitarian që area for people fleeing the violence. të nderuar deputet, You can see all the dhe death and deputete, fear. We were displaced with our children. We Minister became dhe homeless ministra, after they destroyed our homes and martyrs died. ku They left shqiptarët në nothing for votuan us. masivisht për na dhënë mandatin e parë, Around 450,000 Shqipëria ishte në pikën e saj displaced më të ulët Palestinians are already sheltering in pas vitit të al-Mawasi. zi The UN Agency for 1997. Palestinian Refugees has been providing Rendi them with publik aid, ishte but për conditions are tokë. squalid, with few sanitation 124 facilities. vrasje në vitin Let's talk 2012 about the latest then. dhe po atë vit International Affairs editor Philip Tell is joining me 2075 here on set. aksidente We're going to talk about the në truce përrrugë. deal first of all. Krimi Hamas ishte says fituar it's qetësinë accepted e this vëmëtarisë deal. të What's tij in it though? në një lojë Right, well, we haven't got all sylla mbylla me the shtetin. small print about this Vjedhjet deal, e shpive ishin at our pjesë e fingertips, përditshmërisë në çdo but, qytet dhe what fshat we have learnt, or dhe what has kërkesa e been parë told to the press, e qytetarëve is në basically çdo that ligjes this is a apo takim spontan three-phase deal ishte over three siguri, 42-day siguri, phases. siguri. The first one is the Korrupsioni freeing of arbonte rrugëve në çdo Israeli pikpjekje dhe soldiers kontakt and the release of të Palestinian qytetarit prisoners. me shtetin. The second phase Në would çdo be sportel the shërbimi permanent dhe udhëkryq cessation trafiku, of the Israeli military qytetarët mbanin offensive, rradha të gjata, and the third phase would be duke an end dhënë to the rryshfet blockade of edhe the për të Gaza nxjerrë një Strip. Now, certifikat lindje this is apo paguar a peace para deal that's been për të kaluar worked out, policin rradhës. in Cairo between Në çdo Qatar on ndërveprim one mes side, biznesit Egypt dhe on the shtetit, other, and by Hamas, pushteti been presented ishte i to treti i Israel. vërteti, Israel's already qoftë kur shteti rejected that shfaqej në peace deal. derën e I shitsit think what we're Bulmetit seeing për një here, or what kontroll, we've been seeing qoftë over kur the past biznesi few shfaqej në weeks derën e is, shtetit për një a prokurim bit like publik. a negotiation going on in the souk, Spitalet if you nuk like, kishin më where, ilaçe, it's a po vetëm question of, receta për okay, I'll give you pacientët this, që t'i blihen ato if you give me kut that, mundesh. okay, I'll give you that then. So Familjarët give e me tyre this, dhe and vinin në pushing spital up me the çarçaf dhe demands, batanije nga stacking on the shtëpia në pressure krah. on both sides to try to come Qendra up with some shëndetësore kind ishin of si godimat final agreement that braktisura they can both pas ikjes një be in ushtrie accordance pushtuese. with. So, Edhe kur e gjeje first of all, rrallë we një have infermier Israel në një blaming karrige, Hamas, saying the nuk only gjeje një obstacle to karrige peace in the tjetër, Gaza Strip is Hamas, e lëre and then pastaj we shtrat have Hamas apo now mjete saying, well, we've accepted mjekësore this deal, për një basically shërbim putting the pressure minimal. on Israel, saying, well, now it's Hyrja në Israel's problem universitete because Israel is ishte the si në one dyer that is autobusëve preventing të peace from unazës being në vitet 90, installed in the rinia Gaza Strip. shtyej për But ta Israel still qarë me doesn't seem para No, Israel me was not parti happy, and Israel dhe has me already kushi come up with
rrugën strong statement drejt derës fakultetit from the të Israeli dëshiruar. Prime Minister Benjamin Netanyahu. Punësimet në çdo institucion, në çdo komisariat policie, në çdo ambulant, në çdo shkollë, bëheshin me urdhër partie, me ndërhyrje deputeti, shpesh me lek, ose për ata që s'kishin parti, apo lidhje me deputetin e me ndonjë baraktar lokal, vetëm me lek. Prokuroritë e gjykatat ishin pazare të gjës gjallë, ku shihte rushin e piqej, teksa më i dobti gjithmonë ligjej. Prokurorët e gjykatësit me integritet jetonin në rrethimin e llumit të mbuluar me toga zeza, dhe të fryrë nga zullumi i rrushfeteve të majme, të agresorëve të ligjit ndaj njerëzve pa mbrojtje dhe ndaj pronave të shtetit dhe të qytetarëve. Kurse të lidhurit pas qerrës pushtetit politik, i jepnin e merrnin favoret paligjshme, faret patrazuar nga syri qorr dhe veshi shurp i ligjit, duke bërë prokopi dhe vënë katandi hipur mbi kurrizin e popullit, që e përkthejnë me fjalë dhe përgjunonin me vepra. Protestat ishin mbetur vetëm punë e Partisë Socialiste. Askush nuk guxonte të dilte protestonte kundër qeverisë pa një flamur partie si mburoi. Kush rrallteke përvonte ndryshe, merrte shkopin e policit kopës dhe po t'ishte mbi një karrocë invalid. Kryeministria ishte kthyer në përmbajtje dhe në formë si ato godinat e sherifëve në provincat e Amerikës viteve 30. Rrethuar në një gardh të ndryshkur heshuri, e nxirr nga papastërtia e mbledhur mbi muret e shkallëve të saj në vite, e mbuluar ditënat nga zymtia e shëmbullit forcës, e zhveshur nga çdo forcë shëmbull. Protestuesit e vrarë me pushkët e shtetit nga drejtarët e asaj godine trajtoheshin haptazi nga i pari i qeverisë si kriminal që kishin marrë thjesht dënimin e merituar. Ndërsa për drejtësinë, vrasjet e lemerishme shtetërore ishin gabime teknike dhe faje periferike të shërbëtorëve të nënshtruar të pushtetit politik. Imazhi Shqipërisë ishte i mosozotshëm. Lajmet në shtypin evropian për Shqipërinë ishin sa të rralla aq të zeza. Edhe kur flitej për turizëm, shkaku ishte sa shumë plera kishte Shqipëria. Vizitat zyrtare të nivelit lartë në Tiranë kishin ndalur prej disa vitesh. Shqiptarët nëpër Europë nuk guxonin të përmendin emrin e vendit të tyre. Besimi i Bashkisë Evropiane se në Shqipëri mund të kishte drejtësi ishte zero. Zero ishte dhe besimi shqiptar. Pandëshkueshmëria ishte bërë emri i dytë i Shqipërisë në sytë të çdo partneri të saj dhe në rreshtat e çdo raportimi serioz ndërkombëtar. Rruga e vendit tonë drejt arsinë në Bashkimin Evropian ishte bllokuar në mali i mosbesimit të gjithanshëm. Për ata që 10 vjet më parë ishin fëmijë dhe sot janë të rinj, 20-28 vjeçar, kjo tablo mund duket si pjell e imagjinatës time, por çdo familje shqiptare e ka jetuar dhe e ka të qartë. Kjo ishte pasqyra e realitetit të hidhur të qeverisjes, korrupsionit dhe sundimit ligjit në Shqipërinë e vetëm një dekadë më parë.